Një kryebashkiak dursak, i cili do të mund të rikthente në identitet, vlerat e humbura dhe të nëpërkëmbura të qytetit. Të këti mendimi janë qytetarët e thjesht dursak për kandidatin e Partisë Demokratike, ata të cilët më 21 qershor do të jenë votuesit në garën e ardhshme elektorale. Qytetarët kanë mendimin se kandidati opozitar duhet të jetë pjesë e Partisë Demokratike, teksa të pyetur mbi emrat real të garuesve, ata ju përgjigjen. Ka atë kohë të ndërtoje qytetari Dursak, se sa di qytetari Dursak nuk e di Jabanxhia. Jabanxhit din për vend në vetë, për ma mirë kanë respekt për qytetarin e vetë. A mendoni që ka ardhur koha që qyteti në Dursi ta drejtojë një qytetar Dursak? Mendoj se po. Atër kandidati i së djatës duhet të jetë nga Partia Demokratike apo nga partit alate me Partin Demokratike? Mendimin tim duhet jetë pa tjetër i Partis Demokratike dhe qytetar Dursak Safiti. E mirës është Partia Demokratike dalin me deputetin, me kandidatin e saj në zgjedhjet e 21 qershorit. A mendoni që ka ardhur koha që bashkinë e qytetit të Dursit ta drejtojë një qytetar Dursak? Po le ta drejtoj, pse mos e drejtoj? Tamam Dursak tjetë. Po. Po, qytetarët Dursak e vlerësojnë më mirë qytetin e Dursit. Shumë e drejt, ta drejtoj Dursak, jo ky kryetari që kemi, që po betonon edhe detin, dashi vetëm me shit betonin se ka një 300 punëtorë. Ka ardhë kohë ta drejtoj një qytetar Dursak nga Partia Demokratike. Pa tjetër që kjo kohë ka ardhur, bile se shëvonuar, për mendimin tim. Më përpara duhet ishte bërë për Dursin më shumë. Atër kandidati për kryetar bashkije duhet jetë nga Partia Demokratike apo nga partit alate me Partin Demokratike? Pa tjetër që duhet jetë nga Partia Demokratike, në rrenjët. Që keni këtë mendim? Kemi punuar shumë për këtë parti dhe nuk kemi besim në alate e vegjil. Mendimi im është të zgjidhet nga qytetëria dursake, që të shërbejë tamam Dursit. Cila mendoni që është forca më e përshtatshme politike për të drejtuar bashkinë e qytetit të Dursit, Partia Demokratike apo forcat të tjera politike? Demokratike. Ja menimi. Pse mendoni për Partinë Demokratike? Të dini diku kemi shkuar mirë, mos e?